Britania e Madhe dhe Rusia e kuptojnë po aq mirë sa SBA-t situatën e krijuar tashmë në Afganistan. Afganistani është edhe natyrshëm një vend i vështirë për të qeverisur, aq sa i ka marrë emërtimin e varrezës së perandorive. Persët, mongolët, indianët, të gjithë kanë dashur ta kenë Afganistanin në vete. Mirë po, siç historia është vërtetuar, për shkak të territorit gjeografik ose për shkak edhe të temperamentit karakterial të popullsisë, vënia e frerëve në Afganistan ka qenë e vështirë. Vetëm në vitin 1747 do të kishin formësimin e parë të Afganistanit modern. Prej asaj kohe, në fillim britanikët, më pas rusët e së fundmi amerikanët, e kuptuan se ndërkohë që ishte e mundur të pushtoje territorin afgan përkohësisht, ishte e pamundur të mbajë nën kontroll të përhershëm rajonin e mbushur me guerilas, fise dhe kështjella të zotëruara nga të huajt. Afganët nuk kanë se ku të shkojnë dhe rrjedhimisht mund të luftojnë aty gjithjetën, por këtë luks nuk e kanë të huajt. Loja e Madhe dhe luftërat anglo-afgane ndër vite do të ishin ato të cilat do të pasonin. Tre të tilla, lufta civile e Afganistanit, do të pasonte ngjarjet e vitit 1928-1929. Vite monarkike do të ndiqnin Afganistanin deri në vitin 1973, kur u shpallë Republika e Parë e Afganistanit. Në një sër ngjarjesh historike dhe lidhjesh ideologjike me Bashkimin Sovjetik, pushteti do të bënte kalime të herpashershme deri në luftën sovjetike. Kjo e fundit evoluoi derisa u shndërrua në dy luftra civile afgane prej vitit 1989 deri në 1996. Forcat talebane dolën fituese. Fillimisht u veçpallën si Shteti Islamik i Afganistanit dhe më pas u njohën si Emirati Islamik i Afganistanit. Gjithsesi, ndërhyrja amerikane në vitin 2001 do ta zhbënte regjimin taleban fillimisht nëpërmjet një qeverie të përkohshme e më pas në vitin 2004 e stabilizuar si një republikë islamik. 20 vjet do të qëndronin amerikanët në Kabul në luftën më të gjatë jashkufive në historinë e tyre. Në shkurt të vitit 2020, për pos historisë, do të ishte ish presidenti amerikan Donald Trump, i cili do të arrinte një marrëveshje tërheqje nga Kabuli, një marrëveshje nga e cila SBA-t nuk u tërhoqën as me ardhjën në pushtet të Joe Biden. Mbi 150.000 janë vrarë, prej tyre 2.300 trupa amerikane. Buxheti i shpenzuar ishte prej triliona dollarësh, më i madh se sa i ri më këmbjes së Evropës pas luftës së dytë botërore. Por gjithçka pasoi ishte mësimi i talebanëve pas tërheqjes unilaterale amerikane pa aleatët e kritikuar ndërkombëtarisht në Kabul. Me pushtetin tashmë në dorën e tyre, kaosi dhe frika kanë pushtuar afganët. Frikë e cila është vënë re që në ditën e parë të agimit taleban, kur pamjet nga Emirati Islamik tashmë flasin vetvetiu.